الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Të gjitha lavdrimet dhe falënderimet I takojnë Allahut të lartësuar, atë ne e falenderojmë me vetëm prej Tij ndihmë dhe falje e kërkojmë. O Zoti jon, na ruajti ne nga çdo e keqe e cila vjen si pasojë e fjalëve dhe punëve tona të këqija. Atë që Zoti e ka udhëzuar në rrugën e drejtë, askush nuk mundet që ta humbas nga kjo rrugë. Ndërsa ai njeri I cili ka mbetur në humbje, larg udhëzimit të drejtë, larg rrugës së pastër, të cilën rrugë vetë Zoti I gjithësisë e shpalli, këtë njeri askush nuk mundet që ta udhëzojë. Dëshmojmë me dëshminë më të madhe, me dëshminë e shahadetit, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nuk ka Zot I cili e meriton adhurimin, bindjen dhe nënshtrimin përveç Allahut të lartësuar, si dhe dëshmojmë se Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte rob dhe I dërguar I Zotit. Ka thënë Zoti jon në Kur'an, duke I thirrur të gjithë njerëzit: O ju njerëz, friksojuni Zotit tuaj me një frikë të vërtetë. Zotit tuaj I cili ju krijoi nga një njeri I vetëm, nga Ademi alayhis salam, e prej tij krijoi bashortën e tij dhe kështu u krijuan shumë burra edhe gra. Gjithashtu Allahu I lartësuar I drejtohet muslimanëve besimtarve, duke ju thënë atyre: o ju të cilët keni besuar, keni frikën Zotit tuaj me një frikë të vërtetë të sinqertë dhe mos ju gjej vdekja ndryshe, vetëm se duke qenë musliman të sinqert me Zotin tuaj. E gjithashtu në një ajet tjetër kuranor, Allahu I lartësuar drejtohet dhe thotë: Ja ayyuhalladhina amanu ittaqillah, o ju të cilët keni besuar, friksojuni Zotin tuaj dhe flisni vetëm fjalën e drejtë, se nëse flisni fjalë të drejta, do ju amundsoj Allahu I lartësuar që të bëni punë dhe vepra të mira. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Kush I bindet Allahut dhe të dërguarit të Tij, me të vërtetë që ky njeri ka arritur një fitore të madhe, e fitoria më e madhe për gjithë secilin prej nesh janë xhennetet e Zotit. O Zoti jon, na bëjti ne banor të xhennetit dhe na ruaj nga zjarri I xhehenemit. Të nderuar besimtar, po ju përshëndesim me përshëndetjen më të bukur islame, përshëndetjen më të bukur të mbar njerëzimit, qysh nga koha e Ademit alayhis salam, me përshëndetjen Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu, paqja, bekimet dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju dhe mbi gjithë ne dhe mbi gjithë muslimanë. E falenderojmë pafundësisht Allahun e lartësuar, Zotin ton, krijuesin ton, atë më madhështor, atë të vetmit, atë pas të cilit
nuk ka Zot tjetër i cili ta meritoj adhurimin, bindjen dhe nështrimin. Falënderime pa fund për Allahun subhanahu wa ta'ala, i cili na gëzon sot në këtë ditë madhe të Kurban Bayram. Falënderimet shumëta për këtë Zot i cili kohë pas kohe na sjell festa të tilla, kohë pas kohe na sjell ditë dhe net për të cilat njeriu merr mësime, ditë dhe net për të cilat apo nga të cilat njeriu merr sevape të shumta. Jemi sot në ditën e 10 të një muaji i cili është konsideruar nga Zoti i gjithësisë dhe nga i dërguari i tij si një prej muajve të shenjtë. Allahu i lartësuar në Kur'an na drejtohet dhe na thot: muajt e vitit janë 12. Dhe s'po flasim këtu për muajt të cilët ne i njohim, janar, shkurt, mars, prill, maj, qershor e kështu me radhë. Po flasim për muajt e kalendarit hënor. Se nëse don të bësh një llogaritje të saktë të kohës, atëherë kalendari hënor, pra si themi ne, uri hana dhe iku hana, këto janë ditët dhe netët më të mira për të përcaktuar kohën. Dhe Allahu i lartësuar thot: muajt e vitit janë 12, ku në mesin e tyre Zoti i gjithësisë i ka përzgjedhur 4 muaj, të cilat i ka quajtur të shenjtë. Në mesin e tyre 4 muajve të shenjtë është pikërisht muaj në të cilin ne ndodhem, që ndryshe quhet muaji Dhul Hijja, muaj i cili përkon me kohën e kryerjes së një riti shumë të veçantë për musliman, të një riti që është prej 5 kushteve të Islam, e që është kryerja e haxhit. Elusin Zotin ton ata cilët e kanë kryer haxhin apo po e kryen atë në këto momente, Allahu i lartësuar t'ia pranoj haxhin, ndërsa neve të cilët akoma nuk e kemi kryer atë, Allahu na e lehtësoj rrugtimin, na e lehtësoj dhe na i japi mundësi që edhe ne ta kryejm këtë rit të kusht prej kushteve të Islamit. Jemi në ditën e 10 të një muaji të madh, muaj apo ditë për të cilat vetë Zoti i gjithësisë ka folur në Kur'an. Dhe kur Zoti flet në Kur'an për diçka, dhe kur Zoti i jep rëndësi diçkaje, nuk ja jep atë kot, por ja jep sepse e din Zoti i gjithësisë që këtë ditë, e din Zoti i gjithësisë që këtë çështje për të cilën ai subhanahu wa taala është duke folur, është çështje e madhe. Thot Zoti i gjithësisë në surën 89 të Kur'anit, surja Fajr, Bismillahirrahmanirrahim, wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Këto janë 3 ajetet e para në të cilat Zoti i gjithësisë përmend ditët e para të këtij muaji në të cilën ne ndodhemi. Çfarë thot Zoti i gjithësisë? Pasha agimin, pra pasha paraditën, pasha 10 netët, pasha çiftin dhe pasha tepën. Shumë prej komentuesve të Kuranit kanë treguar se këto ditë për të cilat Zoti i gjithësisë po betohet, dhe kur betohet Zoti i gjithësisë, edhe pse s'ka nevojë Zoti me u betu në diçka që ne ta besojmë. Ne besojmë Zotin e gjithësisë, pa qenë nevojshme fare mu betu në rëndësinë e saj. Mirë po betimi në rëndësinë e diçkaje vjen për arsye që ta përforcoj rëndësinë e asaj çështje. Thot Zoti i gjithësisë, pasha 10 netët, 10 netët e këtij muaji, të muajit Dhul Hijja, pastaj thot pasha çiftin dhe pasha tepën. Dhe kemi shpjeguar për sa i përket çiftit, bëhet fjalë për ditën e 10 të këtij muaji,
që është dita e Kurban Bayramit, ndërsa për sa i përket teput bëhet fjalë për ditën e madhe të cilën ne përjetuam dje, që është dita e Arafat. Janë 10 ditët apo 10 netët të cilat marrin shpërblim ndryshe. Janë 10 ditët apo 10 netët në të cilat puna e mirë, vepra e mirë vlerësohet shumë herë apo shumë fish më shumë nga ana e Zotit se sa në ditët dhe në netët e tjera. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i dërguari i Zotit, në një hadith na tregon dhe na thot për vlerën e këtyre 10 ditëve, thot pejgamberi alayhis salam, ditët më të mira të kësaj dynjaje janë 10 ditët e para të muajit Dhulhijhe. A do të dish kush është dita më e mirë, kush janë ditët më të mira, që të kesh mundësi që të shtosh punët e mira, këto ditë më të mira janë ditët e Dhulhijhes. Ashtu sikur se dhe e përmendëm, janë ditët në të cilët miliona njerëz, me miliona njerëz marrin rrugtimin për të kryer një prej riteve, një prej kushteve të Islamit, që është kryerja e haxhit. Dhe lumë për atë njeri të cilit ja mundson Allahu subhanahu wa taala që ta kryej haxhin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon neve për vlerën e atij i cili e kryen haxhin dhe kthehet shëndoshë mirë në shtëpinë e tij. Thot profeti alayhis salam, kush e kryen haxhin, kthehet në vendin e tij, pra kthehet pas haxhit sikurse e ka lindur nëna e tij, sikur ditën që e ka lindur nëna e tij, që do thot kthehet i pastër nga gjuna. Kthehet i pastër nga gjuna. Gjithashtu prej mirësive të këtyre 10 ditëve është edhe dita e Arafatit, që ishte ditën e njëjtë, në të cilën prej punëve apo prej veprave më të vlerësuara në këtë ditë është agjërimi i kësaj dite. Dhe lumë për atë njeri të cilit ja mundsoi Allahu subhanahu wa taala që të ishte prej atyre të cilët e agjëruan këtë ditë. Cili është shpërblimi i agjërimit të kësaj dite? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon dhe thot, agjërimi i ditës së Arafatit i shlyen gjunahet e vitit të kaluar dhe gjunahet e vitit që vjen. Subhanallah, për agjërim të një dite të vetme të shlyen dhe të falen gjunahet e 2 viteve. A ka më ofertë më të mirë më se sa kjo? Që të agjërosh një ditë të vetme dhe t'i fali Zoti i gjithësisë 2 vite gjunahet. Ai i cili ka agjëru ditën e djeshme, ka sot ditë Kurban Bayrami, i fal 2 vite gjunahet. Kështu po tregon pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe është treguar që një prej hebrejve apo prej çifutëve ka shkuar tek Omeri, tek një prej shokëve më të mirë pejgamberit alayhis salam, dhe i ka thënë atij, ju e keni një ajet kuranor të cilin nëse do ta kishim ne, pra ne çifutni, do ta shpallnim ditë fest. I tha, cili është ai ajet kuranor? Është ajeti kuranor në të cilën Zoti i gjithësisë thot, sot ju a përsosa fen tuaj, a kam përsos fen tuaj, e plotësova dhuntin time ndaj jush dhe zgjodha që Islami të jetë feja juaj. Ky ishte ajeti kuranor për të cilën ky çifut po i tregon Omeri dhe po i thot, ky është një ajet që nëse do na kisha ardhur ne do të kishim shpall ditë feste vetëm për këtë ajet. I thot Omeri, Allahu qoftë i kënaqur me të, unë e di thot kur ka zbrit ky ajet kuranor. E kur kishte zbritur në ditën e Arafatit. Kur pejgamberi alayhis salatu wassalam e kreu haxhin në ditën e Arafatit, i zbret ky ajet kuranor i cili flet për përsosjen apo për plotësimin e fesë së Zotit të gjithësisë, të Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu prej veçorive të këtyre ditëve apo të këtij muaji është
edhe therja e kurbanit. Therja e kurbanit është prej veçorive të këtyre 10 ditëve apo prej veçorive të këtij muaji të shenjtë të cilën e ka përzgjedhur Zoti i gjithësisë. Kush na ka urdhëruar neve me therë kurban? As kush tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Allahu i lartësuar në Kur'an, në librin e tij, na urdhëron për therjen e kurbanit për çdo person i cili ka mundësi. Dhe kjo jo një kurban i çalët, jo një kurban i cili është i dëmtuar, por një kurban i cili është i përzgjedhur në formën më të mirë. Allahu i lartësuar na drejtohet në Kur'an dhe na thotë: Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Thot Zoti i gjithësisë, ne të kemi dhënë ty shumë të mira, i drejtohet pejgamberit alayhis salam, pastaj thot, prandaj thot, ti falu dhe bëj kurban për hir të Zotit tënd dhe nuk ka dyshim se ai i cili të urren ty do të jetë farsosur dhe far humbur. Por prej veçorive të kurbanit është që njeriu jo vetëm kurbanin e tij, por çdo vepër të cilën ai e kryen ta bëjë vetëm e vetëm se për hir të Zotit të gjithësisë. Një njeri i cili bën kurban për të dukur tek të tjerët, këtij njeriu nuk i quhet kurban. Një njeri i cili bën kurban për të lavdëruar tek të tjerët, këtij njeriu nuk i quhet kurban. Një njeri i cili bën kurban jo për Zotin, por për yllit e tij apo për diçka tjetër, këtij njeriu sërish nuk i quhet kurban. Kurbani, puna e mirë, vepra e mirë, çdo lloj vepre nuk bëhet për diçka tjetër vetëm e vetëm se për hir të Allahut subhanahu wa taala. Ne jemi musliman dhe kemi thënë la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dhe kjo fjalë duhet patjetër të përbëhet nga 3 pika kryesore. E para, besimi me zemër, pa që ne ta besojmë me të vërtetë që Allahu i lartësuar e meriton adhurim. Pastaj, shqiptimi me gjuhë, pra që ta shqiptojmë dhe ta themi, dhe e fundit praktika me gjymtyrë sipas asaj të cilën e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahu i lartësuar në lidhje me këtë ajet kuranor na drejtohet dhe na thotë: tek Allahu nuk arrin as mishi dhe as gjaku i tyre, por tek ai arrin bindja e juaj. Pra nëse do me bë kurban, bëj atë vetëm e vetëm se për hir të Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu në një ajet tjetër kuranor, Zoti i gjithësisë thotë: thuaj, namazi im, kurbani im, jeta ime, vdekja ime, gjithë ato janë vetëm se për hir të Zotit. Nuk e bëjmë diçka në dynja vetëm e vetëm se për hir të Zotit gjithësisë. Edhe punën që ne e bëjmë në dynja, nëse e bëjmë me njet për të fituar shpërblim prej Zotit, marrim shpërblim. Pra ti zgjahesh në mëngjes dhe thu do të punoj për hir të Zotit, që të mbaj familjen, që të ushqej familjen, që të jemi mirë nga ekonomia, dhe të kemi mundësi me ndihmu dhe të tjerët nëse jemi mirë, atëherë ti shpërblehesh për çdo gjë që e bën. Madje një njeri i cili han ushqim me niyetin që të forcohet dhe të ketë mundësi me punu dhe të ketë mundësi me adhuru Zotin siç duhet, ky njeri merr shpërblimet e Zotit i gjithësisë edhe për ushqimin e tij. Madje edhe për gjumin e tij. Nëse njeriu shtrihet ndark me flet gjumë dhe flen me niyetin që të karikohet, me niyetin që të forcohet, me niyetin që nesër do të bëj punë dhe vepra të mira, këtij njeriu, alayhi selam, këtij njeriu edhe puna edhe vepra e tij, edhe gjumi i tij i shpërblehen tek Zoti i gjithësisë, tek Allahu subhanahu wa taala. O vëllezër, o musliman, këto ishin disa fjalë të shkurtra hyrëse në lidhje me veçorinë e këtij muaji të shenjtë të kalendarit hënor, muaji Dhul-Hijja. Ndërsa tashmë me lejen e Zotit do të futemi së bashku në një temë të cilën e kemi përzgjedhur për sot,
që të flasim për këtë temë. E të flasësh për këtë temë nuk mjafton vetëm një ligjërat si kjo e sotmja, por duhen shumë shtjellime dhe shumë përkufizime. Por me lejen e Zotit ne do të mundohemi që të flasim diçka në mënyrë që edhe ne që flasim, por edhe ju që dëgjoni të përfitojmë diçka nga fjalët e Zotit, të përfitojmë diçka nga fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat ne do t'i përmendim së bashku. Tema për sot është se e dua Zotin tim. Se e dua krijuesin tim, Allahun subhanahu wa taala. Allahu është Zoti im dhe unë për këtë nuk dyshoj. Ashtu sikurse nuk dyshoj që Muhamedi alayhi salatu wassalam, edhe pse se kam pa asnjëherë, edhe pse se kam dëgju asnjëherë, edhe pse as fotografi s'kem, unë besoj që Muhamedi alayhi salam është i dërguar i Zotit, sepse besoj që Kurani është libër i Zotit, sepse besoj që Islami është feja e krijuesit tim. Dhe nëse unë i besoj të gjitha këto, atëherë më lind një pyetje: se unë e du Zotin tim? Se unë e dua Allahun subhanahu wa taala? Arsyet pse unë e dua Zotin janë të shumta. Arsyet pse e du Zotin tim janë të shumta. Ashtu sikurse arsyet pse e du babën dhe nënën tim janë të shumta, ashtu sikurse arsyet pse ju du të gjithë dhe ju janë të shumta, ashtu arsyet për ta dashur Zotin janë me mijëra dhe me qindra herë më të shumta. Por ne, inshallah, të ligjërat të shkurtër do ta përkufizojmë në 3 pika kryesore. Në 3 çështje kryesore. Pse e dua Zotin tim? 3 gjëra kryesore që i kemi patë arsyeshme t'i përmendim sot. E para, e du Zotin tim sepse ai na don neve. E dua Zotin tim sepse ai na don neve. Kur na do, si na do, pse na do t'i shtjellojmë inshallah. E dyta, e dua Zotin tim sepse ai është shumë i mëshirshëm me mua. Dhe si rrjelloja e mëshirës Zotit ndaj meje, unë e dua atë. Dhe e treta, e dua Zotin tim sepse ai është i butë me mua. E du Zotin tim sepse ai është i butë me ne. Këto janë 3 pika kryesore për të cilat ne do të flasim sot. E du Zotin tim se ai ndon, e du atë se ai është i mëshirshëm dhe e du atë se ai është shumë i butë me ne. Pika e parë. E dua Zotin tim sepse ai më don mua. Ku e din ti o hoc që don Zoti ty? Çfarë ke bëu ti që të do Zoti ty? Çfarë do të bësh ti në të ardhmen që të bëhesh prej të dashurve të Zotit? Secilin prej nesh që ndodhen në xhami dhe secilin që mund ta ngjojë këtë fjalë, nëse do ta pyetësh atë, a e do ti Zotin? A ka dikush prej nesh që do thotë jo, nuk e du Zotin? Nëse e thotë këtë fjalë, Allahu na rujt në kjo fjalë, ky njeri nuk është musliman. Ky njeri, edhe nëse ka qenë musliman, me fjalën nuk e du Zotin, del nga feja. Allahu na rujt në kjo gjë. Po ka më keq se me thonë ti, unë nuk e du Zotin. Pra gjithsecili prej nesh dëshmon dhe pranon që unë e dua Zotin tim. Se e don ti Zotin tim? E du Zotin tim se ai ka kriju mua. Kush të krijoi ty edhe? Baba dhe nona. Mirë, baba dhe nona.
po babën dhe nonën tatë, filani dhe filani deri tek Ademi alayhis salam, tek njeriu I parë. Nuk do shkosh më larg. Po Ademi alayhis salam kush e krijoi? Do shkosh te Zoti pse. Pastaj do shkosh te Zoti. E du Zotin tim se ai më krijoi mua. A nuk është Allahu I lartësuar ai I cili krijoi gjithë secilin prej nesh? Allahu subhanahu wa taala na drejtohet në Kur'an dhe na thot: Zoti I gjithësisë është ai I cili ka krijuar çdo gjë. Allahu I lartësuar krijoi çdo gjë, pastaj u ngrit mbi arsh, mbi fronin e tij, mbi arshin e tij. Atë ku qëndron qenia e madhishme e Zotit subhanahu wa taala. E du Zotin tim se ai më ka kriju mua. Po nëse ne do të fillojmë dhe do të numrojmë mirësitë e Zotit ton tek ne, a ka dikush I cili do të dalë në fund këtyre mirësive? A ka dikush I cili do të dali dhe t'i numroj do të mirësitë e Zotit gjithësisë? Unë e du Zotin tim se ai më ka kriju mua. Unë e du Zotin tim se ai më dha shpirtin. Një pyetje, kush e mban kënd? E mban shpirti trupin apo e mban trupi shpirtin? Kush e din përgjigjen? Pra e mban shpirti trupin. Ku po e din ti? Ndërkohë që Zoti thot në Kur'an, nëse të pyesin ty, kush u përgjigj? Si gjithmonë, mashallah. Thot, nëse Zoti I gjithësisë thot në Kur'an, nëse të pyesin ty për shpirtin, thuaj ajo është çështje që e din Zoti. Ka shumë gjëra për shpirtin e njeriu, e din vetëm e vetëm se Zoti I gjithësisë. Kurse ne po themi që shpirti mban trupin, nga po e dim. Po, çfarë do trupit? Trupi bie. Pra, nëse ikën shpirti, trupi rrezon. A mundet një trup qëndroj pa shpirt, kurse si jo? Allahu I lartësuar, unë e du Zotin tim, sa I më dha shpirtin. Unë e du Zotin tim, sa ai çdo ditë më furnizon mua me oksigjen dhe asgjë nuk kërkon për këtë. Zoti I gjithësisë është ai I cili na ka dhënë oksigjenin, I cili është baza e jetës tonë. A na ka kërkuar Zoti diçka? A na ka thënë paguani për këtë gjë? Kurse si jo. Unë e du Zotin tim sa ai më dha mendje. E du Zotin tim sa ai më dha mendje. Unë e du Zotin tim sa ai më dha shikimin. Unë e du Zotin tim sa ai më dha dëgjimin. Unë e du Zotin tim sa ai më dha zemrën. Unë e du Zotin tim sa ai ma mundson që të eci, ma mundson që të mendoj, të logjikoj, ma mundson që të jem njeri, ma mundsoj që të jem prej krijesave më të përzgjedhura të Tij. Njeriu është krijesa më e lartë tek Zoti I gjithësisë. Allahu I lartësuar kur e krijoi njeriu e parë, I tha atij, ti do të jesh më këmbë si im në tokë. Pra ne jemi në tokë, ne jemi ata të cilët kemi kontrollin. Ai sa na e ka dhuruar Allahu subhanahu wa taala më pas të kësaj dunja. Unë e dua Zotin tim sa ai më dha shumë mirësi. E thamë, nëse do të pyesësh gjithsecili prej nesh, ai vetëm e vetëm se do të thotë, unë e dua Zotin tim. Se ai më do shumë dhe është ai I cili na ka dhuruar mirësi të shumta dhe të pa kufishme. Prej pyetjeve më të vështira që mund t'ja bëjë njeriu vetes së tij është pyetja: nëse unë e dua Zotin tim, po Zoti im a më don mua? Prej pyetjeve më të vështira që presin një përgjigje shumë të vështirë është pyetja: a më don Zoti mua? A jam unë prej atyre të cilët I don Zoti I gjithësisë? Dhe kjo nuk është thjesht një përgjigje, aq se po a jap një përgjigje dhe të kaloj rradhë. Nuk do Zoti se jam I bukur shumë. S'ka kështu përgjigjesh.
Mu më do Zoti se jam i mençëm, as shumë përgjigje s'ka. Mu më do Zoti se jam i pasur, nuk ka kështu fare. Nuk qëndron kjo çështje tek Zoti i gjithësisë. Mund thosh më do filoni se kam parë, më me drejt me dalë po, kjo shkon. Mund thosh më don gruaja apo burri se jam i bukur apo e bukur. Po nuk thot dot më don Zoti se jam i bukur. Se Allahu ka kriju. Dhe Allah di sa i bukur jetë. Dhe as nuk mund thosh se më don Zoti se kam këtë dhe atë. A e dini kur na don Zoti i gjithësisë? Janë disa pika kryesore të cilat vetë Zoti i përmend në Kur'an. Dhe janë kushtet apo janë pikat mbi i të cilat na tregojnë ne na don apo s'na don Zoti, të cilat na bëjnë ne me kuptu drejt dhe sinqerisht a na don Zoti apo s'na don Zoti. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, duke dash me na tregu se kush janë kategoritë e njerëzve, se kush janë cilësitë e një njeriu që Zoti ta dojë atë. Këto cilësi janë shumëta. Allahu i lartësuar thot në Kur'an: Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Allahu i lartësuar i don ata të cilët pendohen tek ai. Nëse don me ditë të don Zoti apo jo, nëse don me fitu dashurinë e Zotit tënd, pendohu tek Allahu i lartësuar. Se që pas kam bohun me u pendu, s'kam bohun e gjo, s'kam vrajt, s'kam shajt, s'kam përgoju, s'kam ofendu, s'kam vjell, këto e njojnë për ditë. Dhe këto e njojnë e shumë të mija. Vallai një musliman i cili thotë e kam besu Zotit, dhe vjell, që nuk është musliman i mirë. Dhe shan, nuk është musliman i mirë. Dhe përgojon, nuk është musliman i mirë. Dhe i hyn hak njerëzve, nuk është as pak musliman i mirë. Mirë për këtë njeri. Por kemi harru një çështje shumë të madhe. Allahu i don ato që pendohen nga çfarë? Nga harresa e Zotit. O vëllezër, o musliman, më të rriturit e din shumë mirë se si kanë qenë njerëzit dikur, se sa kanë pas shku njerëzit dikur me njëri tjetër, se sa e kanë dash njerëzit dikur njëri tjetër, se sa harmoni ka pas në mesin e njerëzve me njëri tjetër. Allahu i lartësuar i don ato që pendohen sinqerisht tek ai dhe nuk bëhen arrogant duke harru njeriu. Nuk bëhen arrogant duke harru Zotin e tyre. Nuk bëhen mendjemdhej duke shkel në tokë Zotit dhe duke shku dhe duke ardhë thuaj se ky njeri është Zot në tokë Zotit. Allahu i lartësuar është ai i cili të krijoi ty edhe mua. Prandaj pendohu tek Zoti jot sinqerisht. Kërko falje tek Zoti jot sinqerisht. Kthehu tek Zoti jot sinqerisht. Allahu subhanahu wa ta'ala është ai i cili i don njerëzit të cilët pendohen sinqerisht tek Zoti i tyre. Lum për atë njeri i cili çdo ditë, çdo çast kthehet tek Zoti i tij me pendim të sinqert. Zoti thot, unë dua atë njeri i cili pendohet tek unë. Asnjëherë nuk është vonë që t'i kthehemi Zotit tonë. Ndoshta është vonë me ju kthy dikujt që e ke komshillet afër, se nuk ta pranon pendimin, se e ke vjedhë, e ke shajt, e ke mashtru, dhe e ke neglizhu. Alayhis salam. Mirë po, asnjëherë nuk është vonë që të kthehesh tek Zoti subhanahu wa ta'ala. Asnjëherë nuk është vonë që t'i thush vetes tënde, stop. Asnjëherë nuk është vonë që të kthehesh tek krijuesi jot. Allahu i lartësuar na don neve, pse? Sepse ai e pranon pendimin tonë. Prej pikave pse Zoti na don neve është se ai e don pendimin tonë. Allahu subhanahu wa ta'ala është i mëshirshëm, i gjithë mëshirshme.
Është ai I cili nuk ka dikush mëshirë më të madhe se sa Zoti I gjithësisë. Unë e du Zotin tim, sa ai na don ne, dhe shenjë apo cilësi e dashje e Zotit ndaj nesh është që ai e pranon pendimin tonë. Allahu subhanahu wa taala në një ajet tjetër kuranor na drejtohet dhe na thot: unë I dua ata të cilët pastrohen. Nëse don ti jesh prej të dashurve të Zotit, qëndroj I pastër. Qëndroj pastër në dy gjëra kryesore. E para, pastërtia e trupit. Pastërtia e trupit. Për fat keq, shumë prej muslimanëve vinë në këtë jetë dhe jetojnë dhe asnjëherë nuk e dinë ç'është pastërtia. Dhe asnjëherë nuk e dinë ç'është abdesi, ç'është gusuli, ç'është larja e plotë. Pastrimi I trupit nga papastërtia. Pastrimi I trupit nga të ndytat. Pastrimi I rrobës tënde. Larja dhe pastrimi I rrobës tonë. Allahu subhanahu wa taala po drejtohet dhe po thot: unë I du të pastërit. Pastrimi I trupit dhe I rrobës. Por është dhe një pastrim I dytë. Është dhe një pastrim I dytë që ky I pari për cilën treguam nuk ka vlerë pa pastrimin e dytë. Cila është ajo? Pastrimi I shpirtit tonë. Pastrimi I shpirtit dhe I zemrës nga sëmundjet e shumta që e cërojnë atë, nga mendjemallësia, nga përgojimi, nga vesi, nga e kota, nga nefsi, pastrimi nga dëshira për vetveten tonë, vetëm për vetveten tonë dhe të tjerë të lejmanësh. Pastrimi I trupit dhe I rrobës nuk ka vlerë tek Zoti nëse zemra është e nxirr. Nuk ka vlerë misha e bukur dhe larja dhe hekurosia e saj, nëse në zemrën tonë kemi pika të zeza, të shumta kundrejt njerëzve. Ti thua e kam rrobën e pastër, por nuk e don për tjetrin atë që don për vetë. Ti thua e kam rrobën e pastër, por nuk don për tjetrin atë që dëshiron për veten tënde. Dhe ky lloj I pastrimit nuk vlen tek Zoti I gjithësisë. Krihu sa të dush, rregullohu sa të dush, nëse zemrën e ke të zezë dhe e ke nxime nga sëmundjet e ndryshme, atëherë kjo lloj pastërtie nuk do të ketë vlerë tek Zoti I gjithësisë. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala na tregon në një ajet tjetër kuranor dhe thot: unë I dua ata të cilët bëjnë durim. Durimtarë, ata të cilët janë të durueshëm kundrejt provave të cilat e godasin në dunja, Zoti I thot: unë I dua të tillë njerëz. Dhe lum për atë njeri I cili bëhet I dashur Zotit. Unë e du Zotin tim sepse ai më don mua. Unë e du krijuesin tim, se është ai I cili më dha atë dhe më dha këtë dhe më dha shumë gjëra. Unë e du Zotin tim, se ai e pranon vendimin tim. Unë e du Zotin tim, se ai don të durueshmit. E du Zotin tim, se ai don të drejtit. E du Zotin tim, se ai e don atë I cili don për tjetrin, atë që don për veten e tij. Unë e du Zotin tim. Dhe alhamdulillah që Zoti I gjithësisë na ka bërë prej atyre që ta duam Zotin tonë. Dhe e lutim Zotin tonë që na bëj prej atyre të cilat Zoti I gjithësisë na don ne. Dhe lum për një njeri I cili bëhet I dashur I Zotit. Çfarë fiton një njeri që bëhet I dashur I Zotit? Dëgjojeni me vëmendje këtë përgjigje, sepse me të vërtetë që do të përfitojmë shumë nga kjo përgjigje. Tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I dërguar I Zotit dhe na thot: kur një njeri bëhet I dashur I Zotit, Allahu I lartësuar e thërret melekun më të madh, që është Xhibrili alayhis salam, dhe që është meleku
i cili ka sjellë shpallje tek gjithë pejgamberët, librat dhe fletushkat, të cilët kanë zbritur tek pejgamberët. Dhe është meleku i cili ka sjellë Kur'anin si fjalë të Zotit tek pejgamberi alayhis salatu wassalam. Thot profeti alayhis salam, kur Zoti e don një njeri, e thret Xhibrilin alayhis salam dhe i thot atij: o Xhibril, unë dua filanin, të birin e filan. Të përmend Zoti i gjithësisë ty edhe mu, me emër dhe me mbiemër, tek meleku më i mirë, tek krijesa më e mirë. Unë dua filanin, të birin e filanin. Po pastaj i thot: duaje edhe ti atë. Subhanallah, me dash Zotin dhe me dash krijesa më e mirë. Xhibrili alayhis salatu wassalam. Pa ku ka më mirë më se me dash Zoti i gjithësisë dhe me dash krijesa e tij më e madhe, Xhibrili alayhis salatu wassalam. Pastaj urdhërohet Xhibrili alayhis salatu wassalam që këtë dashuri, këtë fjalë ta përhapi në mesin e krijesave të qiellit, tek krijesat më të mira, tek melajket e Zotit. Xhibrili alayhis salam i thret melajket dhe ju thot atyre: o ju melajket, Zoti i gjithësisë e don filan, edhe unë e dua atë, prandaj thot duajeni edhe ju. Dhe kështu thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, futet dashuria e krijesave më të mira, futet dashuria e këtij personi. E duan atë dhe krijesat e qiellit. Dhe pas kësaj, thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, këtë njeri e duan edhe krijesat e tokës, njerëzit ndërmjet vetë. Bëhesh një njeri i dashur tek Zoti, një njeri i dashur tek meleku më i madh, dhe bëhesh një njeri i dashur tek gjithë melajket, dhe bëhesh një njeri i dashur në tokë Zotit. Së në gjë farë? Kjo ishte ajo për të cilën ne po tregonim se kur njeriu bëhet i dashur tek Zoti, do të bëhet i dashur edhe tek krijesat e tij. Fillimisht tek Xhibrili alayhis salam, që është krijesa melek më e madh, e pastaj tek melajket e tjera, dhe në fund bëhet i dashur tek njerëzit në tokë. Dhe lum për atë njeri i cili fillimisht është bë i dashur tek Zoti i tij, e pastaj tek krijesat e tjera. E lutim Zotin tonë që të na bëjë neve prej të dashurve të tij. O vëllezër, o musliman, ne treguam 3 pika kryesore pse e du Zotin tim. Dhe pika e parë, e dua Zotin tim sepse ai na don ne. E dua Zotin tim sepse ai na don ne. Pika e dytë, e dua Zotin tim sepse ai është i mëshirshëm me mua. Përmendëm pak më parë disa prej mirësive të cilat na i ka dhuruar Allahu subhanahu wa taala. Dhe në mesin e tyre tham krijimi jon. Pastaj shikimi, dëgjimi e kaq shumë mirësi. Por prej mëshirës së Zotit të gjithësisë
është që Allahu subhanahu wa ta'ala në ka dhuru këtë fejt të tim. Nëse mirësia e shikimit dhe e dëgjimit është një mirësi e cila është vetëm për këtë botë, atëherë mirësia e Islamit është një mirësi e cila do të jetë me ne në këtë botë, por dhe në botën tjetër ajo që është më e rëndësishme. Lumë për atë njeri i cili ka thënë La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E pastaj i ka qëndru besnik kësaj fjale. Ky njeri do të ketë shpërblime të shumta. Ky njeri do të ketë mirësi të shumta në botën tjetër. Këtë njeri Allahu subhanahu wa ta'ala do ta fusë në xhennetet e tij, në të cilat rrjedhin lumej. Allahu subhanahu wa ta'ala është ai Zot i cili me mëshirën e tij, qysh nga Ademi alayhis salatu wassalam e zbriti këtë fe madhështore, qysh nga krijimi i tij kërkoi prej shpirtrave tanë që ne të dëshmojmë për njëshmërinë e Zotit tonë, për fjalën La ilaha illallah, fjala më e madhe, e cila është fjala e dëshmisë, është fjala e suksesit në këtë botë dhe në botën tjetër. Fjala La ilaha illallah është një fjalë për të cilën njeriu do të shpërblehet pafundësisht në botën tjetër. Lumë për atë njeri i cili këtë fjalë e thot me sinqeritet dhe i përmbahet kësaj fjalë. Allahu subhanahu wa ta'ala është i mëshirshëm se na ka dhuru këtë islam bukur, dhe këtë islam të përzjedhur, dhe këtë fe madhështore, të cilën e ka përzjedhur qysh nga Ademi alayhis salam, nga Nuhu alayhis salam, Ibrahimi alayhis salam, Musa alayhis salam, Isa alayhis salam e deri tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili është edhe i dërguari i fundit. Zoti i gjithësisë i ka shumë cilësi dhe shumë emra, ku pejgamberi alayhis salatu wassalam na ka treguar se i përmban Zoti jon 99 cilësi. E në mesin e tyre dy prej cilësive të Zotit, Ar-Rahman dhe fjala Ar-Rahim. Dy fjalë të cilat ne i themi në çdo fillim sure. Kur themi Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, të gjithëmëshirshmit dhe mëshirëplot. Këto janë dy prej cilësive të krijuesit tonë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dy cilësi të cilat nëse ne do të meditojmë në to, atëherë do të përfitojmë shumë. Pejgamberi alayhis salatu wassalam në ka treguar dhe në ka thënë, Zoti i gjithësisë e ka ndarë mëshirën e tij në 100 pjesë. Allahu i lartësuar e ka ndarë mëshirën e tij në 100 pjesë. Një pjesë të saj e ka zbritur në tokë, që të mëshirohen krijuesit dhe që të mëshirohen krijesat me njëri tjetrin. Ndërsa 99 pjesë të saj i ka rujt Zoti i gjithësisë për ditën e gjykimit. Por çfarë i ka rujt? Që ti mëshiroj krijesat e tij. Allahu i lartësuar një pjesë të mëshirës së tij e ka zbrit në tokë, dhe me këtë pjesë mëshirohen krijesat me njëri tjetrin. Pa duhet baba me nonë, duhet burri me gruan, duhet fëmia, duhet të afërmit, duhet shoku dhe miku. Dhe kjo është pjesë e mëshirës Zotit. Ndërsa 99 pjesë të kësaj mëshire, Allahu i lartësuar i ka rujt për ditën e gjykimit, që ti mëshiroj krijesat e tij. Pse? Se është ajo të cilën ne e thamë më herë, Zoti i gjithësisë na don neve dhe dëshiron
që të na mëshirojë neve. Allahu i lartësuar është ai i cili me mëshirën e tij, inshallah, do të na fali dhe do të na mëshirojë të gjithë. Por sa është mëshira e Zotit tonë? Një ditë pejgamberi alayhis salatu wassalam po e shikonte një grua e cila po e kërkonte foshnjën e saj. Një grua e cila po e kërkonte fëmijën e saj. Shkon lart edhe poshtë për të gjetë fëmijën e saj. E pejgamberi alayhis salatu wassalam së bashku me shokët e tij po e përcjellin ngjarjen. Dhe po e shikojnë këtë grua. Dhe i drejtohet pejgamberi alayhis salam, pasi kjo grua e gjeti fëmijën e saj dhe e përqafoi atë fort. Po i drejtohet shokëve të tij dhe po i thotë: a mendoni se kjo grua do ta hedhë fëmijën e saj në zjarr? I thanë: kurse si, o i dërguar i Zotit, çfarë është një nënë e cila pasi e ka mbajt foshnjën e saj 9 muaj në barkun e saj, pastaj e ka rrit atë dhe ta marri dhe ta hedhë atë në zjarr? I thot pejgamberi alayhis salam: mëshira e Zotit është më e madhe për krijesat e tij se sa mëshira e nënës apo e babait për fëmijën e tij. Kaq i mëshirshëm është Allahu subhanahu wa taala me ne. Kaq shumë Zoti i gjithësisë na don neve dhe kaq shumë është i mëshirshëm me ne dhe kaq shumë don Zoti i gjithësisë që të na falë neve. E pyetën një dietar dhe i thanë: a do doje që në ditë gjykimit të gjykonte baba dhe nëna jot apo Zoti jot? Në ditën e gjykimit, për të cilën nuk ka dyshim për të, a do doje që të vi baba dhe nëna dhe të gjykoj çfarë ke bërë, çfarë s'ke bërë, dhe me mendimin që baba dhe nëna është i mëshirshëm, apo do doje që të gjykonte Zoti jot? Shumë për nesh mund thonin do doja babën dhe nënën, sa ai është i mëshirshëm, sa ai ndon shumë. Jo vallai, dashuria dhe mëshira e Zotit është shumë herë më e madhe për ne se sa dashuria dhe mëshira e prindit tonë. Në ky dietar përgjigjet duke thënë: unë do doja që të më gjykonte Zoti im. Pse? Se Allahu i lartësuar 99 pjesë të mëshirës së tij i ka rujtë për ditë gjykimit që t'i fali robërit e tij. Dhe Allahu subhanahu wa taala don shumë që të jetë ai falës dhe mëshirues për ne. Allahu subhanahu wa taala është mëshirues i madh. Allahu i lartësuar në Kur'an na thërret të gjithëve duke na thënë: la taqnatu min rahmatillah. Asnjëherë mos e humni shpresën tek mëshira e Allahut subhanahu wa taala. Asnjëherë, thot Zoti jon, mos e humni shpresën nga mëshira ime. Por në fakt njerëzit në lidhje me mëshirën e Zotit i kemi dy llojesh. Njerëzit në lidhje me mëshirën e Zotit i kemi dy llojesh. Kategoria e parë, njerëz të cilët gjithmonë mendojnë se Zoti s'ka për t'i falur. Dhe e dyta, njerëz të cilët pretendimin e faljes nga Zoti e kanë të shumë, pra mendojnë shumë që Zoti ka për t'i falur. Kategoria e parë, njerëz të cilët mendojnë që ti bëj çfarë bësh. Bëj çfarë dush, se Zoti asnjëherë s'ka për të falë ty. Dhe kjo është një mendim i keq për Zotin. Kurse si njeriu nuk duhet ta ketë këtë mendim për krijuesin e tij, që Zoti nuk më fal. Jo vallai, Zoti i gjithësisë është falës dhe mëshirues i madh. Prandaj gjithmonë ki mendim të mirë për Zotin. Gjithmonë je ti prej atyre që shkojnë tek Zoti i gjithësisë.
Gjithmonë kërkoje e ti faljen dhe mëshirën e Zotit të. Falja dhe mëshira e Zotit është e madhe për gjithë krijesat. Prandaj Zoti thonte pak më sipër, la taqnatu min rahmatillah. Asnjëherë mos e humni shpresën nga mëshira e Zotit gjithësisht. Ka qenë një njeri i cili e ka humbur shpresën dhe ka treguar pejgamberi alayhis salatu wassalam për të, duke na thënë, një njeri para se të vdiste i la amanet fëmijëve të tij që kur të vdesin t'ia djegin trupin me shpresën që nuk do të ringjallet në ditën e gjykimit. Dhe Allahu i lartësuar e ringjall të njeri. Dhe i thot, pse e bëre këtë gjë? Ky thot, o Zoti im, e kam bërë këtë gjë vetëm e vetëm prej frikës që kam pasur nga dënimi jot. Dhe Zoti i gjithësisë i drejtohet dhe i thot, për shkak të kësaj frike që ke pas kundrejt meje, unë sot ty do të fal. Pa që njeriu të jetë i kujdesshëm dhe gjithmonë të ketë frikë respekt për Zotin e tij. Gjithmonë të jetë i kujdesshëm me parimet e Zotit të tij. Gjithmonë të jetë i kujdesshëm me urdhrat e Zotit të tij. Urdhrat e Zotit nuk janë sikur urdhrat e njeriu. Një njeri i përgjigjet shefit të tij në dunja dhe haron atë i cili është krijuesi i tij dhe haron Allahun e lartësuar. Pa është më meritor që t'i përgjigjemi Zotit gjithësisë apo krijesave. Pa dyshim që Allahu subhanahu wa taala është më meritor. Dhe kategoria e dytë e njerëzve në lidhje me mëshirën e Zotit është kategoria e njerëzve të cilët vetëm shpresojnë mëshirën e Zotit. Dhe asnjëherë nuk e kujtojnë që përveç mëshirës së tij, Allahu i lartësuar ka edhe dënim. Vetë Zoti i gjithësisë në Kur'an thotë, mëshira ime është e madhe, por edhe dënimi im është shumë i rëndë. Që thotë Zoti i gjithësisë, dhe fjala e Zotit është fjala më e madhe. Dhe fjala e Zotit nuk është si fjala e hoxhës, dhe as si fjala e asnjërit prej nesh. Dhe fjala e Zotit është fjala më e mirë dhe fjala më e bukur dhe fjala më e dashur. Zoti thot në Kur'an, asnjëherë mos e humni shpresën nga mëshira ime, se mëshira ime është shumë e madhe, ama keni kujdes që edhe dënimi im është shumë i rëndë. Se o hoxh, ti the Zoti fal dhe mëshiron shumë. Allahu i lartësuar fal dhe mëshiron shumë atë që e adhuron Zotin e tij, atë i cili sillet drejt dhe mirë me krijesat e tij. Po si me e fal Zotin një njeri i cili nuk e beson Zotin dhe që thot nuk ka Zot, Allahu na ruaj. Po si me e fal Zotin një njeri i cili thot që Allahu nuk është Zot, por Zot është filani dhe fisteku. Si me e fal Zoti i gjithësisë të njeri? Si me qenë Zoti i mëshirshëm me këtë njeri? Mos bëhemi të rrejshëm në mëshirën kundrejt mëshirës së Zotit tonë. Allahu i lartësuar fal shumë, ama të ruhemi nga dënimi i Zotit. Ruhu nga dënimi i Zotit me fjalën la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ruhu nga dënimi i Zotit me besimin në Zot, me besimin me lajke, me besimin në librat e Zotit, profetët e Zotit, me besimin në ditën e gjykimit, me besimin në caktimin e Zotit. Ruhu nga dënimi i Zotit me 5 kushtet e Islamit, me faljen e namazit, me agjërimin e Ramazanit, me dhënien e zakatit kur vjen koha, me kryerjen e haxhit nëse keni mundësi. Mëshira e Zotit është shumë e madhe, ama edhe dënimi i tij është shumë i rëndë për njerëzit të cilët nuk i binden Zotit të tyre. Dhe pika e fundit, unë e dua Zotin tim, unë e dua Zotin tim, sepse ai është i butë me mua.
Allahu subhanahu wa ta'ala është ai I cili sa herë do t'i kërkosh atij diçka, ai vetëm se do ta japi atë. Është ai I cili prej emrave të tij është El-Latif, që do thot I buti, dhe Zoti I gjithësisë vazhdimisht ka për ti krijesat e tij, gjithmonë do të sillet but me ta, dhe gjithmonë do të jetë I but me ta, dhe gjithmonë do të jetë Zoti I gjithësisë ai I cili ka për t'i dhuruar atyre. Elusin Zotin ton na fali dhe na mëshiroj të gjithëve. Elusin Zotin ton na bëj neve prej atyre të cilët marrin nga cilësia e Zotit dhe nga butësia e Tij. Allahu na fal dhe na mëshiroj të gjithëve. Allahu I lartësuar na fal ne prindërit tanë, të afërmit tanë, gjithë besimtarët dhe besimtarët kudo që janë. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu na fal dhe na mëshiroj të gjithëve. Para se ta mbyllim inshallah dhe të falim namazin ton, bëjmë disa pyetje për fëmijët, sepse kjo është një gëzim për ta. Kemi disa dhurata inshallah për fëmijët, dhe nëse mundeni shtyheni pak më para që tulen edhe të tjerët inshallah. Vazhdoni tek safi I parë inshallah. Shtyhuni para inshallah. Pas do kalojmë mbi pagat e juaja, shtyhuni ju para që ata tulen. Ai që ka ardhur më vonë të rrëmbrapësh. Hajde bismillah. Hajde miqo, hajde fëmijë, bismillah. Mirë inshallah. Uluni pak inshallah. Atëherë, inshallah vazhdojmë që të mos ankohemi pasaj se na shkoi vonë. Pyetja e parë dhe përgjigja me mbledhje dorë, inshallah jo me hile. Pyetja e parë: kush janë dy festat të cilat I ka ligjëruar Islami në lidhje me festimin e tyre? Hajde inshallah, kush do të përgjigjë? Ja. Hajde fal. Po, dy festat të cilat I kanë muslimanët nuk janë as ajo dhe as kjo, por janë Fitr Bajrami dhe Kurban Bajram. Në rregull inshallah. Që të marrë mend për herë tjetër se sot I mësoj. Pyetja e dytë. Fitr Bajrami, pas cilit muaj ndodhet festa e Fitr Bajram? Jo ashtu. Hajde. Si? 15, po, nuk është atë. Pas muajit Ramazanit ndodhet festa e Fitr Bajram. Pyetja tjetër. Në cilin muaj ndodhet festa e Kurban Bajram? Në cilin muaj ndodhet festa e Kurban Bajram? Maj, po. Muaj janor. Hajde inshallah. Hajde sinem. Muaj Dhul-Hijja. Në rregull inshallah. Pyetja tjetër. Në cilën ditë ndodhet dita e Arafatit, pa në cilën ditë të muajit Dhul-Hijja, ditën e parë, 2, 3, 10, 15 apo 100? 15, jo. Çfarë ditë ka qenë dia? Jo, nuk është 5. Atëherë, pyetja tjetër. Cila është shpërblimi I ditës së Arafatit?
Se di mas këtë. Shumë, falen gjunahet e vitit kaluar dhe vitit që vjen. Vitit që jemi. Pyetja tjetër. A ka më pyetje? Ka. Pyetja tjetër. Sa herë është detyrë për muslimanin kryerja e haxhit në jetën e tij? 6. Një herë në jetë është detyrë. Pyetja e parafundit. Në cilin kusht prej kushteve të Islamit është i përcaktuar haxhi? Parin, dytin, tretin, janë 5 kushtet e Islamit. Haxhi është i i treti. Prap se sallohet. Ai sa është i parë, ai pesti, tamam. E fundit inshallah. Pyetja e fundit. Cila është pyetja e fundit? Cili ishte pejgamberi i cili ishte i gatshëm të flejonte djalin e tij pra me bë kurban? Ibrahim alayhis salam. Allah është shpërblet gjithë. Alusin Zotin tonë na falë dhe na shërohet gjithë ashtu siç na ka bashkuar në këtë vend, na bashkoft të gjithë në xhenetin e tij. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Inshallah drejtohemi dhe plotësojmë rreshtat që të falim namazin e Kurban Bayramit. Allah është shpërblet gjithë. Merë pak të isha. Shtyr dhe pak, shtyr. Drejtohen inshallah. Drejtohen inshallah. Plotësojmë rreshtin, lëviza parë. Falim namazin e Kurban Bayram. Falim namazin e Kurban Bayram. Gjatë ligjëratës, muhabetet ishin të shumta, po inshallah s'do të jenë më radhën e kalume, që do të vijë radhën që vjen. Sepse nuk ka hije që hoxha flet fjalën e Zotit dhe ne bëjmë muhabet. Dhe ndërkohë që hoxha flet, ne prapë bëjmë muhabet. Kjo nuk është as pak e rregullt, edhe pse ne jemi të qetë, por nuk është e rregullt dhe nuk është as pak etike. Hajde çuna tu para, ato që s'kan vend. Hajde një çuna tu përpara, ose mbrapa. Alhamdulillah që ja kemi arrit kësaj dite që s'kemi ku me ne. Inshallah do ta zgjerojmë xhamin deri në fund që ta mbushim plot inshallah. Allahu na mundsof. Hajde tu përpara 3-4 çuna, hajde. Ase s'ka asnjë gjë. Shumë. Mashallah, mashallah. Drejtohen inshallah, falim namazin e Kurban Bayram. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Të gjitha lavdrimet dhe falenderimet I takojnë Zotit ton. Atë ne falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. O Zoti jon, na ruajti ne nga çdo e keqe që vjen si pasojë e fjalëve dhe punëve tona të këqija. Atë që Zoti e ka udhëzuar në rrugën e drejtë, askush nuk mundet që ta humbasë atë, ndërsa ai njeri I cili ka mbetur në humbje si shkak I punëve dhe I fjalëve të tij të këqija, atë askush nuk mundet që ta udhëzojë përveç Allahut fuqiplot. Dëshmojmë me dëshminë më të madhe me fjalën La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu është I vetëm I cili e meriton adhurimin, bindjen dhe nënshtrimin, ndërsa Muhamedi alayhis salam është rob dhe I dërguar I Zotit. O vëllezër, o musliman, jemi sot në një ditë të madhe, në ditën e Kurban Bayram, që është një ditë feste për musliman. Dhe kur ju shoh kështu të qeshur dhe të gëzuar, bëhet qefi se është festë për ne. Prandaj qeshim dhe të gëzojmë. Të jemi të lumtur se po përjetojmë një ditë madhe, një ditë feste për mbar muslimanët. Secili prej nesh e njeh Zotin e tij në formën e tij. Secili prej nesh e don Zotin e tij në formën e tij. Një prej formave më të mira që të shkosh tek Zoti jot është ngritja e durve, është lutja. Afrohu ke Zoti jot me lutje, duke ju lut Zotit tat. Allahu I lartësuar në një ajet kuranor na drejtohet dhe na thot: "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wata da'i idha da'a." Kur të pyesin ty njerëzit për mua Muhammed, për Allahun subhanahu wa taala, thuaj: "Un jam afër. Un jam afër dhe I përgjigjem lutjes së atij I cili më lutet." Lumë për atë njeri I cili nuk I lutet krijesave, por I lutet Zotit ti. Lumë për atë njeri I cili nuk I qahet dhe nuk I ankohet krijesave, por I qahet dhe I ankohet Zotit ti. O musliman, mos u bëj I dobët, mos u bëj I përullët. E ke Zotin tatë mbi 7 kaçet. E ke një Zot I cili mjafton të thot bëhu edhe bëhet. E ke një Zot I cili mjafton të thot do t'jap dhe t'jep. E ke një Zot I cili mjafton të thot do të kesh sukses dhe ke për të pas sukses. Mos ju përkull askujt, mos ju lut askujt, lutju Zotit tat. Ngrit duar tek Zoti jot dhe lutu për veten tate, për shtëpinë tate, për familjen tate, për fëmijët e tu, lutu për vendin tënd, për kombin tënd, lutu për mbar njerëzit. Allahu thot: "Le të më luten ata mu, se unë do t'ju përgjigjem atyre." Dhe shpesh kur bisedoj me njerëzit, thon kam të hall. I themi lutju Zotit, thot I jam lut. Por ka një dallim shumë të madh nga fjala I jam lut Zotit me lutjen konkrete. Të thush I jam lut Zotit dhe po thu o Zot mjep, edhe hajt kaloj puna, kjo nuk është lutje e sinqertë. Thush o Zot ma bëj këtë, e kaloj puna, kjo nuk është lutje siç duhet.
kur ti lutesh Zotit atë, lutju nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit. Lutju me bindjen e plot që do të marrësh përgjigje. Lutju Zotit me bindje dhe me përulje dhe me sinqeritet, që ke për ta marrë një përgjigje, dhe vallaj do ta marrësh një përgjigje. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na tregon dhe na thot, kur njeriu lutet, do të marrë një nga këto 3 përgjigje. E para, je lut për diçka, do të përgjigjet Zoti 100% i themin. Plotësisht në lutjen tënde, ato që e ke kërku do ta japi Zoti. E dyta, thot pejgamberi alayhis salam, nëse nuk të përgjigjet Zoti në lutjen tate, mos thuaj, s'po lutem mos se s'mu ka përgjigj. Jo, ke një përgjigje të dytë. Cila është përgjigja e dytë? Nga lutja jote, nga adhurimi jot që ke bën lutjen tënde, Zoti si shkak i kësaj lutje ka rujt nga një fatkeqësi që ka qenë caktuar për ty. Ti e lut shumë. O Zot, mjep këtë. Dhe Zoti ka caktuar një fatkeqësi. Allahu ta heq fatkeqësinë me caktimin e tij për shkak të lutjes tate. Dhe e treta, thot pejgamberi alayhis salam, nëse 2 të parat nuk ndodhin, ndodhet e treta. Cila është e treta? Ta ruan Zoti shpërblimin e kësaj lutje në ditë gjykimit. Subhanallah. Ti e lut një krijesë 1 herë, e lut 2 herë, e lut 3 herë. Thot, u bane i bezdisshëm, mos më lyp më, se s'tjap më. Kur ti e lut Zotin tat 1 herë, 2 herë, 3 herë, 100.000 herë, ai sërish thot, merr. Sërish thot, urna, o ti Zotni i dashur, o ti robi im, merr prej mirësive të mia të shumta. Po sa të shumta janë mirësitë mesin tonë. Po sa shumë na ka dhënë Zoti i gjithësisë, dhe ne sërish jemi harraq dhe jemi prej atyre të cilët i harrojmë mirësitë e Zotit. O vëllezër, o musliman, lutja e sinqertë është prej cilësive të pejgamberit. Gjithë pejgamberët e Zotit kanë qenë prej atyre që e kanë lutë Zotin e tyre dhe në lutjen e tyre kanë marrë përgjigje nga ana e krijuesit të tyre, nga ana e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dikush thot, e kam lutë Zotin shumë, mos po mërzitet Zoti me lutjen time? Jo, vallahi billah, krijesat mërziten kur ne i lusim. Pejgamberi alayhis salatu wassalam na drejtohet dhe na thot, Allahu i lartësuar hidhërohet me robin e tij kur ai nuk e lut Zotin. Çfarë dallimi? Zoti hidhërohet kur ne nuk e lusim atë. Prandaj luteni Zotin tuaj. Lutuni Zotit tuaj sinqerisht për 3 gjëra kryesore. Luteni Zotin që t'ju fali gjunahet tuaj. Çdo njeri është gabimtar. Prandaj ta lutim Zotin na i fali gjunahet. Ta lutim Zotin që të na dhurojë xhenetin dhe e treta, ta lutim Zotin ton që të na ruaj ne nga zjarri i xhehenemit. Allahu na fal dhe na mëshiroft gjithë. E lutim Zotin ton, na fali ne, prindërit tan, të afërmit tan, të gjithë besimtarët dhe besimtarët kudo që janë. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lutja e njeriut bën çuditëra. Lutja e njeriut që ja drejton Zotit të tij, kjo lutje bën çuditëra. Një ngjarje e shkurtër e ndodhur në kohën e Musait alayhis salam. Një çift të rish shkojnë tek Musa alayhis salam dhe i thonë, o i dërguar i Zotit, ne nuk kemi fëmijë, nuk kemi pasardhës. Lutë Zotin që të na japi fëmijë dhe pasardhës. Shkon Musa alayhis salam, i cili bisedonte drejt për drejt me krijuesin e tij, dhe i thotë, o krijuesi i gjithësisë, o ti më madhështori, filan çift
kanë kërku që ti t'ju dhurosh fëmijë dhe begati. I thot Zoti i gjithësisë, unë e kam caktu që për këtë çift nuk do të ketë fëmijë. Dhe ky është caktimi i Zotit dhe askush nuk duhet mërzitet me caktimin e Zotit. Çfarë ndodh? Pas një farë kohe, Musa a.s. e shikon këtë çift të rish me fëmijën për dorë. I kishte begatu Zoti i gjithësisë me fëmijë. Çuditet Musa a.s. duke thënë, po krijuesi më tha që s'do të kenë fëmijë. Çfarë ndodhi vallë? Zoti se ndron fjalë kur bisedon Musa a.s. me krijuesin e tij, i drejtohet Zoti i gjithësisë dhe i thot, o Musa, lutja e tyre nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit më ka bo mu që ta ndryshoj caktimin tim sërish me caktimin tim, se asgjë nuk del nga caktimi i Zotit. Kjo është lutja e sinqertë, e cila i çan dyert e qiellit dhe shkon lart tek Zoti i gjithësisë dhe mjafton që Allahu i lartësuar të thot bëhu dhe ajo menjëherë bëhet. Luteni Zotin tuaj sinqerisht, sepse asgjë nuk është e pamundur për Zotin tuaj. Luteni Zotin tuaj që të na fali dhe të na mëshiroj të gjithëve. Luteni Zotin ton që të na fali ne, prindërit tanë, të afërmit tanë, gjithë besimtarë dhe besimtaret kudo që janë. E lutim Zotin ton që ashtu siç na ka bashkuar në këtë vende, na bashkoj të gjithëve në xhenetet e larta. Allahu na fal ne, prindërit tanë, të afërmit tanë, të gjithë besimtarë dhe besimtarët kudo që janë. Ata të cilët janë mirë me shëndetin e tyre, Allahu ja rrit shnetin dhe ja zgjat jetën në punët e mira. Ata të cilët janë të sëmur, Allahu i shërof me shërim të plot, që nuk ka smundje pas saj. Ata të cilët kanë vdekur, Zoti i fal dhe i mëshirof. Allahu i lartësuar na fal dhe na mëshirof të gjithëve. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Gëzuar Kurban Bayramin për shumë vite, Allah ju shpërblet gjithëve me të mirat e tij. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Shumë djetë. Allah të rrit për shumë vite.